Mirlind, un besoj një nga pyetjet që bëjmë që mund të bënin shumë njerëz është pse Mirlindi ka zgjedhur të bëj pikërisht atë moment si tatuazh. Mund të kishe zgjedhur një moment portretin. Tjetër ose portretin e tij ose diçka tjetër, po pse pikërisht atë moment? Sepse e kam zgjedhur këtë moment se gjithmonë jam rritur me frymë patriotike në shtëpi, gjithmonë jam rritur me dashnin që e kam pasë edhe për Agim Ramadanin si komandant, se ka qenë gjithmonë është jo, nga ona jonë edhe gjithmonë e ka lidhë ma shumë me atë. Mm-hmm. Edhe gjdo shtarë, si Agim Ramadanin edhe gjdo shtarë tjetër që kor, gjdo kush që ka kontribu për luftën në Kosovë, për luftën për qëllerimin në Kosovë, kanë luftu për bashkimin e trujeve shqiptare. Edhe kjo, do me thonë, kjo tatuazhë është thyrja e kufijën e shqiptare, që do me thonë e ka bo bashkimin e trujeve shqiptare me këtë thyrje të kufijën, kështu që kjo për mu ka qenë një nga rësijet më të moja. Është një gjest bashkimi, po thua, mes nesh? Po, për atë arsye se edhe betimi i ushtarit TÇK-s është që gjithmonë do të jap jetën për bashkimin e trojeve shqiptare. Bashkimin e trojeve shqiptare. Edhe kjo është një lloj lidhje me pjesëmarrja jote, prania jote në ekipin e kombëtares, pra e kombëtares shqiptare. Është gjithashtu një dëshirë për të thënë që nuk kemi kufi, nuk kemi ndarje mes nesh. S'kemi pos kur kufine, ndërmjet vete. Shtetror, për fatë të keq që kemi aktualisht, zyrtarisht i kemi disa kufi. Këto shtetror për mu janë vetëm politike, këto kufi politike. Nuk janë, se une për shambull, si që thashe amarët, une jam rrit me frimë patriotike dhe për shambull, kur ishe për shambull shumë dëshmur që kanon nga Shqipëria dhe kanë vdekur në luftën në Kosovë, kjo të le me të regu që s'kemi posë kur kufi. Dërta që ka qenë edhe ushtar Kavaja, një ndër më të mëdhenjtë që ka ardhur në luftën në Kosovës. Unë doja të pyesja në lidhje me... U mundova ta googëlloja, ta kërkoja, po nuk arrita do ta kuptoja përse kishte nofkën ose esërisnin katana. Se katana me sa di është një shpatë japoneze. Po, një shpatë japoneze, po katana është edhe është një gjoshume, është i pathyshëm, mundet me u përkëthy. I pathyshëm. E pra të arsye i kam pasë këto, po, pra të arsye, unë e mendoj ashtu, si e di, besoj që zonja Shukrije mundet me edit edhe arsye në ma të thellë, se se ka ardhejt e kjo. E drejtë, nuk e di nëse e kemi zonjën Ramadani. Ta përfshim në këtë pjesë edhe në këtë kuriozitet. Besoj, nuk e dija në ndoj që të kuriziteti për pseudonimin Katana, nga buroj këj pseudonim? Agimi ka dashur shumë artët marciale, i ka adhuruar. Dhe Katana është një shpatë japoneze e cilë është e pathyeshme. Agimi ka qeni pathyeshme në gjdo sfidë, në gjdo betej, kjo është arsia pse kjo është shpatë, Agimi banë emrin e kësaj shpate, që është shumë e njohur dhe është endhe nga lëgurat të cilat nuk njëhen. Ishin bashkë luftëtarë të ti që ja vendosën këtë si pseudonim si nofkë, letë themi, gjatë luftës? Po, ashtë është. Dhe kështu e thërisnin edhe në fushbetej? Kështu e kanë, po, kështu e ka qenë Katana. Komandant Katana, po. Po, ju vetë në njerë e thërisnit kështu? Jo. Jo. Unë e kom thilë vesh shpirt, asë gjëtë jetër. Vesh shpirt, e drejt. Na tregoni pak për emocionet, ju kiri mos gabojmë, keni tre fëmija, po jo. Djemë tjetonin e donin dhe vajzën Larina. Lorinën, po. Lorina, ndjes. Lorina është jo, kër ka qenë 4 vjeqe, të jemi gjatë shkollës e mesme, me qenë se bashkë kemi kryo shkollën e mesme. Sa për jemi registrua në fakultetin ushtarak, unë jam përjashtuar dhe jam burgosur, ndërsa Agimi ka vazhduar. Këtu janë fëmijet, jetoni është, anën e majtë, Lorina në mes dhe e doni majtas. Këtu është nipi Agimi junior, që gjithashtu është sportist dhe është ka vendin e parë për portier në Zvicër. Pra mba në emrin e gjyshit, Agimi vogël. Po, Agimi po. Dhe me sa kuptoj, po ndjekë gjurëmët e sportit, në më dhe në është futu në rrugën e sportit. Po, është sportist. Një dit mund të ketë për trajner Mirlindin. Po, mund të ketë për trajner Mirlindin. Po, mund të ketë edhe në njëtë në skuadrë, se është i ri, 25 vjeç. Po, bashkëletor.
Po, dhe bashkë me lajtarë. Do shta dhe ta ketë trajner Mirlindi, nuk e dhjet. E imaginon do të Mirlind të rrënë. Të luash një dit me... Imaginon, edhe une isha duke imaginu tani. Aji, për shambull, në që përse vje puna me qenë une trajner apo në i gjo, unë me tatuazhën e gjyshi. Zonjë, sa vje që, me qënë se jemi në një bised mishë, sa vje që është aktualisht nipi? Agimi është 10 vjeqarë. 10, pas 10 vitesh, kur tjetë 35, daku? Daku, po. Po, mund tjetë pjesë komtares, da i mund tjetë portieri komtares. Shpresoj shumë në këte. Urem t'jemi dhe ne që t'ju bëjmë një intervjis, Mirlind, dhe atërre dhe t'juftojmë të gjithë. Dhe soj. Si që ishë për ne, shumë e bukur që ju kemi të dyve, dhe pse largë edhe në lidhje të drejtë për drejtë, po që ju kemi bashkë në të njëtin ekran, dhe më thënë, dhe donim shumë... Falënderit shumë. T'ju dhurë kisha dëshirë të tashia, Mirlind, dhe se ashtë shumë më ka polur Gjilani për te, une nuk e njëja, dhe më vinte pak, gjelozoja pak që se një vja pare. Kështë që jam e lumë tërë që e sho, se vërtet pas ka t'i parti një djali si që kam përshuat. Djali pastër, djali mirë, djali që s'ka me të. Se di si do t'a martojmë. Ka futbolisë të martojmë pak si vonë, po gjithë dhe si. E ke fjallin të në prani gjithë shqiptarëve që janë duke në ndjekë momentin që kom pak pëshim do vitë shofë o në Zvicër o në Kosovë. Pra do takojnë, është premtim shumë i bukur. Shumë i bukur. Në momentin e parë që vjen në Gjilan, të lusë të më lajmërohesh. Mirlind, nuk duhet të prish këtë moment, se pa dyshim që është një moment harmonie dhe shumë i bukur. Por në anë tjetër, në disa media, ndjesë, se ndoshta mund tjetë një temë që zdo dhe ta prekës, në disa media, sidomos në Serbi, është kërkuar madje një dënim për ty për këtë tatuazh. Po dhe në qëtë se më denuin, nuk më interesonë. Me që do denimi, unë e prapë se prapë e marra denim. Vetëm shpesoj që komtore mësë me u denu, komtoreja, që fësë është denim personal, ato e marra jo në gjithë për sipër.